Erdi momenti për të parë dy çunatan që pin vetëm, po vetëm ujë depozite. Doktori dhe profesori. Monitorime. Ne do dashur miq. Ne mirë se vini në sektorin tonë të monitorimeve. Doktor Çonkëm. Demokratët kanë ngritur flamurin në qadrën para kryeministrisë duke çelur punimet e parlamentit të opozitës. Ja filloi punimet e parlamentit çadrës, doktor. E po, suksese. Lum goja, ulu. Po. Fjalën ka deputetja Esmeralda Shkjau. Mili, zoti kryetar. Ju ka përmendur juve. Jo, nuk përmend gjë emër, po kisha një propozim. A ka mundësi ta marrë fjalën një deputet i PD-s andej nga parlamenti i Çadrës? Dakord. Vetëm respektoni kohën e replikës, lutem. Po patjetër, faleminderit. Zoti deputet, fjalën e keni ju. I nderuar drejtues i seancës, të nderuar koleg, të dashur qytetarë dhe qytetare. Nuk do ta zgjas shumë. Dua mbështetjen tuaj për maratonomakët e lirisë, të fjalës lirë dhe të mbrojtjes së drejtave të tyre, për banorët e Zharzës, të cilët po futen në kavaj. Faleminderit zoti deputet. Zoti kryetari i kuvendit. A ka mundësi që të flasë edhe kryetari i opozitës dhe ta mbyllim parlamentin e Çadrës për sot? Dakor. Faleminderit. Para dy javësh i frymzuar nga protestat e Rumanis, i quajta ato një leksion demokracie. Sot, duat ju them qytetarëve rumun, se stafetën e kanë marrë qytetarët e Shqipërisë. Dhe largohemi nga protestat, doktor, se na lodhën shumë dhe vemi në një vend që të çlodhemi pakës, për shembull në Top Show. Dakor, po kush shati? Si, o kush është lodhë, dushi me të ftuarit. Madje është edhe një qup, një vajzë, që është hedhur me parashutë. A, më qafshë. Të qafshë. Dhe ta provoja si eksperiencë. Ajo 45 sekonda që jam hedhë në rënje të lirë, ka qenë adrenalina më e madhe. Po ti, doktori, edhe unë njërë me parashut? Jo, se kam frikë, bërë. Jo. Po kam frikë se mos më hyllon parashut e prishur, dhe nuk më hapet. Po të në madhe. E, unë kur të zbresësh në tokë, shko në magazin dhe me një parashut tjetër, doktor. Kjo së në qënë. Por shumë interesant. Thjesht, unë nisa me ato idem për ta provuar, pasi kisha parë atë filmin The Bucket List, nuk e di keni parë atë, apo jo, me Robert De Niro dhe Al Pacino. Ja dhe filmi The Bucket List, doktor, nga shfrymzuar Floriane, a për të hedhur me parashut. Ndiqi. I'm just going to ask you to do something else for me. Find the joy in your life. You hate me. Not yet. We live, we die. Po këta e njëk një golëson të mërë kam frimën, më presonë. I ka fanë e ma gabim të atë Hollywoodit, mërë doktor. Anë Gabon dhe Hollywoodit, doktor Gabon. Po shumë, e? Ky, Jack Nicholson, e ti kush është? Ja. Ky është Robert De Niro. Kuse ky Morgan Freeman? Al Pacino. Të ljumë, të bjerdorë. Ja, kjo është e gjitha. Thjesht, unë nisa me atë idem për ta provuar, pasi kisha parë atë filmin The Bucket List, nuk e di keni parë atë, apo jo, me Robert De Niro dhe Al Pacino. Ja, kështu mbaron dhe filmi unë përson dhe doktor, natë në mirë po tjetë natë dhe... Ditë e mirë po tjetë ditë! Shihemi javën tjetër me çuditrat tjera. Shëndete jetës të tjera të i dini vetë. Odori, kënoj qik na juj, sikur më pëlqeu, sikur më pëlqeu. Kaj se shkiste një shihe si... Shihe betoni, më është tjetër që këmë tjetër më atë bëjë supën. Kam the, kam pa fund, më hajë. Ori, nuk është ujë zakonës, më është tjetër që këmë tjetër.